Të dashur qytetarë, Të nderuara media dhe gazetarë të pranishëm, Konsideroj se është bërë mjaftueshëm e qartë që opozita në Kosovë nuk ka qëllim tjetër përveçse bllokimit. Tash e sa kohë sjelljet e kësaj opozite janë kryekëput joshtetërore dhe antiinstitucionaliste. Ajo është e interesuar vetëm një gjë: Bllokimin e qeverisjes sonë, e cila në këtë mandat ka rezultat historik. Në këto rrethana, e gjithë kjo bllokadë opozitare përmes bojkotit të seancave plenare nuk mund të quhet ndryshe pos mosnjohje e rezultatit zgjedhor dhe vullnetit popullor të shprehur qartë më 28 dhjetor të vitit që lamë pas, si asnjëherë më parë, me 51.1% për Lëvizjen Vetëvendosje. Dëshmi për bllokadën është edhe një fakt tjetër. Për ta kundërshtuar pakon ekonomike për qytetarët, pra rishikimin e buxhetit, përkatësisht përballjen me inflacionin 2.0, u mobilizuan të gjithë, përfshirë edhe Listën Serbe, kurse për president nuk po vijnë as në sallë. Me bindjen e thellë që Kosovës nuk i duhen bllokadat e atyre 10 muajve të vitit të shkuar, me besimin e plotë se nuk ka nevojë për zgjedhje të reja, meqë kemi mbajtur mjaftueshëm të tilla në vitin 2025 dhe rezultati ka qenë i qartë si asnjëherë më parë, ndërkohë që vendit do t'ia humbnin edhe së paku mbi 10 milionë euro, pra, vetëm për organizimin e zgjedhjeve, pa përmendur dhjetëra milionë të tjerë, të cilët humbin për shkak se s'mund të bashkëpunojmë me bashkësinë ndërkombëtare siç duam, meqë nuk do të kemi Kuvend funksional. Dhe duke pasur parasysh edhe rrethanat e rënduara globale, ne i kemi bërë të gjitha përpjekjet që vendi ynë të mos shkojë në zgjedhje të përsëritura e të panevojshme. U përpoqëm për një kandidat konsensual, por ishte e pamundur. I ftova disa herë në takim kryetarin e LDK-së, Abdixhiku, kryetarin e PDK-së, Hamza. Ndonëse nuk ofruan asnjë propozim, në vazhdimësi jam unë ai që kam ofruar propozime edhe me emra konkretë, patjetër me funksione për ta, por morëm veçse refuzime. Ne propozime, ata refuzime. Të shtunën e bëmë edhe një hap tutje. Kërkuam nga subjektet politike PDK dhe LDK që së bashku të sillnin tre emra, ku përveç nënshkrimeve, njërin edhe do ta votonim. Ju e dini që as PDK e as LDK nuk kanë deputetë për të propozuar kandidatët e tyre. LDK-ja mund të propozojë një gjysmë kandidati, sepse i ka 15 deputetë e nevojiten 30. Ndërkaq, PDK-ja mund të propozojë 2/3 e një kandidati, meqenëse i ka 22 deputetë e nevojiten 30. Por ato dyja bashkë mund ta propozojnë një kandidat. E ne u thamë, ja po bëhemi edhe ne bashkë me juve, e le t'i propozojmë tre kandidatë që të gjitha propozimet tuaja, ju propozoni emra, ne ua japim mbështetjen në seancë plenare. Asnjë propozim, e shtymë afatin për t'ju dhënë kohë shtesë, kot sepse refuzim sërish. Dje ftuam debat parlamentar për çështjen e zgjedhjes së presidentit. Ju e keni parasysh që mos arrij as t'i takoj. Filluan të refuzojnë edhe takimet me mua. Atëherë, mirë pra, le të bëjmë debat parlamentar për situatën në të cilën ndodhemi. As në debat nuk erdhën. U detyruam të flasim ne me qytetarët, nuk erdhën në debat, nuk erdhën në takim, nuk erdhën në debat. Ne propozime, ata refuzime. Dy kandidatët, Glauk Konjufca dhe Fatmire Mulhaxha Kollçaku, u hapën rrugë duke u tërhequr nga kandidatura. Edhe një hap tjetër u bë mbrëmë. Në këtë mënyrë, Edhe një mundësi për propozime të reja nga opozita, sërish asgjë, refuzim përsëri. Në këto rrethana, me qëllim që vendit t'i japim president të ri, që institucionet mos kenë nevojë për një rilegjitimim të tyre përmes një procesi të ri zgjedhor, nga i cili ka fare pak muaj që kemi dalë tashmë, ofruam edhe dy propozime tjera, ku së paku për njërën prej tyre ka konsensus shoqëror për atë që përfaqëson. Si kandidate nxorëm dy gra, profesoreshën Hatixhe Hoxha dhe doktoreshën Feride Rushiti. Kur zonja Feride Rushiti nderohej e nominohej për çmime prestigjioze dhe ndërkombëtare, shumë deputetë opozitarë mburreshin me të përmes postimeve në rrjete sociale. Besoj që i keni pa dhe ju, duke lavdëruar Feride Rushitin, deputetet aktuale të Kuvendit të Republikës. Ta zëmë, postime si ajo e ish-shefës së Grupit Parlamentar të LDK-së, zonjës Hykmete Bajrami, apo postime si ajo e nënkryetares së Kuvendit nga PDK-ja, Vlora Çitaku. PDK, lëre që nuk u mjaftua me refuzimin e pozitës së kryeparlamentarit, si ofertë nga ne, por sot doli pikërisht përmes Vlora Çitakut duke kërkuar tërheqjen e zonjës Rushiti nga kandidimi. Merrni me mend. Ua kemi ofru kryeparlamentarin, kanë thënë jo. E kanë lavduar zonjën Rushiti, e propozuan për presidente, këta kërkojnë tërheqjen e kandidaturës. Si është e mundur gjithë ato vargje për zonjën Rushiti nga kjo opozitë dje, e sot nuk e marrin as mundin të vinë në sallë teksa struken nëpër zyret e grupeve të tyre parlamentare? Refuzim që të marrin përgjegjësi e pushtet dhe thirrje të tjerëve për bojkotim të institucioneve. Madje duke dërguar edhe kërcënime ndaj një gruaje që gjithë jetën e ka kaluar në mbrojtje të viktimave. Kjo vërtet është e turpshme. Unë dua të falenderoj doktoreshën Feride Rushiti për gatishmërinë e saj që vendin ta nxjerrë nga ky ngërç, nga kjo krizë dhe që Kosova të mos shkojë sërish në zgjedhje. Por kjo duket e pamundur me subjekte politike e lider partish që e kanë humbur arsyen dhe kanë vendosur inat jo vetëm me ne, por edhe me vetë popullin e Kosovës që nuk po i voton më shumë e po i voton gjithnjë më pak. Më lejoni që krejt shkurtimisht t'i numëroj disa fakte nga biografia e zonjës Feride Rushiti, të cilën ende kemi mundësi ta kemi presidente dhe pa dyshim që do të ishim të nderuar si institucione dhe si shtet. Feride Rushiti ka lindur me 12 shtator 1970, ka përfunduar studimet në Fakultetin e Mjekësisë në Tiranë me specializim në gastroenterologji. E nominuar për çmimin Nobel për Paqe në vitin 2025, Feride Rushiti përfaqëson një nga zërat më të fuqishëm në mbrojtjen e drejtave të njeriut në Kosovë. E nderuar me çmimin Evropianja e vitit nga zyra e BE-së në Kosovë, gjatë luftës në Kosovë 1998-1999, ajo ka shërbyer si mjeke në kampet e refugjatëve në Shqipëri, duke trajtuar personat të prekur nga dhuna dhe trauma. Puna e saj ka ndikuar drejtpërdrejt në jetën e mbi 18.000 përfituesve, përfshirë mijëra të mbijetuar të dhunës seksuale gjatë luftës, një nga kategoritë më të stigmatizuara në shoqërinë kosovare. Ajo ka ndarë përvojën e Kosovës si model për vendet që përballen me pasojat e konflikteve, përfshirë Irakun, Ukrainën dhe Kolumbinë. Pa dyshim që doktoresha Rushiti është lidere në shoqërinë tonë civile. Ajo është vlerësuar për këtë edhe me çmimin prestigjioz International Women of Courage Award, i akorduar në vitin 2018 nga Departamenti i Shtetit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në shenjë njohje për guximin dhe përkushtimin e saj në mbrojtjen e drejtave të njeriut. Pra kandidate jo partiake, më përfaqësuese, më konsensuale, profesionalisht e kombëtarisht, me një kauzë fisnike, përgatitur dhe me emër të njohur ndërkombëtarisht. sesa Feride Rushiti në këto rrethana vështirë të gjendet. Për fund, para se t'ua jap fjalën juve për pyetje, unë e kam edhe një herë thirrjen për opozitën të vijnë në Kuvend, sepse Kuvendi është shtëpia e deputetëve, të ofrojnë zgjidhje, sepse këto bllokime nuk çojnë askund dhe të marrin pjesë, siç i kanë votuar qytetarët që përfaqësohen prej tyre, sepse nuk i ndihmojnë institucioneve dhe shtetit të Kosovës me bojkot e bllokim. Edhe një herë, në seancën e orës 19:00 presim në këtë vazhdim të kemi edhe deputetët e opozitës, të cilët e kanë vendin në Kuvend. Faleminderit! Elmir Gallopini, Radio Dukagjini. Zotri Kurti, emri i Vjosa Osmanit si kandidate për presidente është përmendur edhe gjatë këtyre ditëve, ku Lidhja Demokratike e Kosovës tha se ka 15 nënshkrimet e saj për këtë, madje ka pasur deklarime edhe nga AAK se pavarësisht se si do të votonin, do ta bënin kuorumin për Vjosa Osmanin presidente. A është opsion ky që mund të shqyrtohet tani në këtë fazë ku jemi sa i përket të zgjedhjes së presidentit? Dhe një çështje tjetër për dialogun Kosovë-Serbi, e keni emëruar edhe një kryenegociator që do të merret me çështje teknike, apo i bie që i kemi dy kryenegociatorë, apo zotri Konjufca është liruar nga përgjegjësia për dialogun? Si kryenegociator në Serbinë. A i bie që është liruar, apo i kemi dy kryenegociatorë? Së pari, unë kryetarin e LDK-s, zotëri Abdixhikun, ju jeni dëshmitar që e kam takuar disa herë, madje shumë herë. Nuk ka pasur asnjëherë asnjë propozim. Përkundër kësaj kishte vetëm refuzime. Unë propozime, ai refuzime. Ndërkaq që sa i përket paraqitjes së djeshme në orët e vona të natës, së pari ata dolën pas seancës, ndërkohë që para seancës nuk e thënë asnjë propozim, që flet qartë për qëllimin. Së dyti, letra me 15 nënshkrime do të mund t'i ofrohej lëvizjes Vetëvendosje në mënyrë institucionale, ose te shefja e grupit tonë parlamentar Arbërie Nagavci, ose te kundësi kryetari i subjektit politik. Sepse rreth orës 11 natës, masi që u ndërprej seanca, dolën me një listë ku ishin emrat e tyne. Po shumë interesant, nuk shkruante për çka janë ata emra. Emri i askujt nuk ishte aty përveç se i 15 deputetëve. Që dukej sikur me pa qenë ndonjë listë për një debat parlamentar, për shembull, për energjinë, ose për diçka tjetër. Aty nuk thuhej që ata emra janë për këtë kandidat. Dhe unë besoj që të nderuar gazetarë ju pajtoni me mua që ata emra të më dhonë mua, jo juve. Apo jo? Nuk e di çka bëni ju me ata 15 emra. Ata emra do të vinë te unë. Nëse i kanë 15 nënshkrime për që i bjen gjysmë aplikimi për një kandidat, do të vinë tek unë. Por, duhet ta ketë datën e sotit ajo letër. Jo datën e pardjeshit. Datën e sotit, mbrëmë është dashur ta ketë datën 27 prill, e kishte 25. Sot do duhej ta kishte datën 28 prill, nuk ka as letër as datë. Pra, duhet ta ketë qëllimin e qartë dhe ta ketë datën e sotit, dhe jo t'ua sjell juve. Shikoni, nuk kam kurrgjë kundër m'ja dhon juve. Po s'kryet punë ashtu. Se presidenti nuk votohet në shoqatë gazetarëve. Presidenti votohet në seancë plenare të Kuvendit të Republikës. Aty duhet me i sjell ata 15 emra. Dhe ne me mirësinë dhe kënaqësinë më të madhe do t'i pranonim. Dhe më pastaj, po ta kishim emrin e qartë të LDK-s, për kë bëhet fjalë, unë do të takoja, në këtë rast, kandidatën i bie Hatixhe Hoxha, që të kërkoj prej saj tërhiqet. Dhe t'i shtojmë edhe 15 tjerë, se me 15 gjysë kandidati më nëshme, bo për aplikim. Dhe ta kemi Feride Rushitin me një kandidat tjetër. Kështu kanë mundur të bëjnë. Mirë po edhe një herë po them. Jo juve me jau sjell. Neve duhet na e sjellin atë. Se e votuat në Kuvend Republikës. Dhe gjithashtu duhet të jetë e qartë se për kë e kanë fjalën. Nuk po e dim për kë e kanë fjalën. Çka shkruajnë poshtë e lart, majtas e djathtas rrjetet sociale është një gjë, por institucionet nuk funksionojnë asaj. Institucionet funksionojnë në mënyrë zyrtare dhe këtë gjë ne e kërkojmë dhe e presim prej tyre. Sepse po i bie që ajo listë me 15 veta, veç se tregonte që deputetët e grupit parlamentar të LDK-s janë bashkë. Për çka janë bashkë, nuk e morëm vesh. Po janë bashkë. Në një listë ishin bashkë. 15 veta edhe me datën 25 prill. Pra, 15 veta me 25 prill kanë qenë bashkë. Për çka kanë qenë bashkë? Nuk e dim. Duhet të më tregojnë për çka janë bashkë. Dhe unë i pranoj edhe ashtu bashkë. Ndonëse 15 deputet munden të kualifikohen për gjysëm kandidati. Po me gjysëm kandidatin kuvend nuk shkon. Duhet kandidati plot. Ne e bëjmë kandidatin e plot. Ne jemi të gatshëm të bëjmë kandidatin e plot. Le të na e sjellin atë, unë flas me profesoreshën Hatixhe Hoxha, që të tërhiqet edhe shkojmë garë. Sonte Kosova bëhet me presidenta, presidente të re. Varet kush fiton. Së fundmi, duhet ta theksojmë që pikërisht kjo është arsyeja pse unë kam kërkuar që edhe PDK dhe LDK t'i sjellin tre kandidat, se bashkë me neve e kalojmë sigurt numrin prej 90 nënshkrimeve. Në fakt jemi 103. Po ja, dikush nuk është dakord me dikë, po mbi 90 jemi sigurt, edhe kemi të garantuar zgjedhjen e presidentit të ri. Pra, ata propozimet ne mbështetjen e garantuar. Po, u refuzua një gjë e tillë dhe këtu jemi. Unë edhe një herë i lus kryetarin e PDK-s, Bedri Hamzën, kryetarin e LDK-s, Lumir Abdixhikun dhe grupet e tyre parlamentare. Ejani në Kuvend Republikës, aty është vendi juaj. Tash, dikur kanë qenë shumicë ata. Nuk janë tash. Por, nuk mund të thuash që po e mbroj shtetin duke bllokuar procese e duke bojkotuar seancën. Shqipron Xhema, Kallxo.com. Kryeministër, në kuadër të këtyre angazhimeve që i përmendët për me bo një zgjidhje për çështjen e presidentit, kur vendosët me i tërheq dy kandidaturat, edhe me dalë me dy kandidatura të reja, a tentut me komuniku paraprakisht me liderët e partive opozitare, me ju tregu që po dalin dy kandidatura apartiake, nëse keni komuniku me ta, a keni marrë një përgjigje? Ne jemi vazhdimisht në komunikim me partitë opozitare, problemi është që nuk marrim përgjigje dhe uh, ne nuk e kishim të qartë edhe saksisht cila ditë është afati i fundit ju them drejtën. Sepse nuk janë që të gjithë juristët dhe qytetarët të një mendimi që ora 24 sonte është afati i fundit e nuk ka qenë mbrëm. Nuk e dim. Tash, shumica dërmuese mendojnë që e kemi edhe sonte. Shumica dërmuese, por jo që të gjithë. Andaj ne duhej që sa më shpejt të vepronim. Por unë e di që rreth orës 9, 21, rreth orës 21, i kam shkruar edhe kryetarit të PDK-s Bedri Hamza, edhe kryetarit të LDK-s, por nuk kam marrë përgjigje. Pra i kam shkruar rreth orës 21 atyre. Nuk ka për, por nuk ka përgjigje, nuk më përgjigjen. Merrni me mend kur kam qenë unë në opozitë me më pa shkru mu kështu kryeministrat e presidentët e kur mu më kanë ndjek me polici, e dini. Kur unë kam qenë në opozitë, për mu e kanë pas policin. E kam dikun, prej që kam dalë prej burgut të Serbisë, një 20 arrestime i kam. Në kohë të UNMIK-ut e të EULEX-it e të policisë tone. Dhe me thonë, e kuptoni, ë, ata kur s'kan pas interesim me komuniku me mu. Unë midis subjektit tonë politik dhe atyre e kena pas ndërmjetësues policin një kahore. Tash, shteti është demokratik. Dhe në të njëjtën kohë, përveç që. Nuk ka më ashtu përndjekje sikurse dikur. Keni një kryeministër që vazhdimisht kërkon takime me opozitën e ata kur nuk refuzojnë as nuk përgjigjen në mesazhet telefonike. Tash duhet pak ta shohin edhe përmasën që ta kuptojnë realitetin. Jo vetëm unë, por jo vetëm kryetarja e Kuvendit që është ushtruese e detyrës presidentes, por edhe zëvendëskryeministri im, po edhe ministri i Financave Hekuran Murati, që të gjithë kanë më shumë vota se kryetari i PDK-së. Ç'a të bëj unë që kryetari i partisë më të madhe opozitare i ka katër veta të vetëvendosjes më të votuar? Ose ç'a të bëj unë që kryetari i partisë së dytë opozitare i ka 10 veta të vetëvendosjes më të votuar? S'na shëndet që të parë, ama kjo është realiteti, këtë e kanë thënë qytetarët. Dhe unë po detyrohem ta përsëris, sepse po detyrohem ata që në një sjellje jo shtetërore e anti-institucionale ta mohojnë realitetin, ta mohojnë vullnetin e popullit, ta pranojnë për të mos e respektuar. Kjo është situata në cilën ndodhemi dhe për lidhje me kryenegociatorin, kryenegociator se shkoi gazetari. E pat me nxitim diku. E, domethënë ku isha te kryenegociatori? E, po. S'kthehet ai më, e? A kthehet? A me ata presin ndoshta ajo, a? A presim derisa të kthehet? A derisa të kthehet mundem na tregu çka çka ju keni shkruar I kam shkruar që të vinë seancë, që të takohemi, por që të mos e le për gjysmë, ja përsërisim edhe një herë gazetarit të nderuar kur të kthehet. Që kryenegociator e kam emëruar ambasadorin ton në Bruksel, Agron Bajramin, i cili ka qenë kolegi juaj, siç e njihni ju edhe më mirë se unë. Por kryenegociator më herët ka qenë Besnik Bislimi. Pra, jo Glauk Konjufca. Glauk Konjufca është zëvendëskryeministri i parë dhe ministri i punëve të jashtme dhe diasporës. Nuk është kryenegociator. Glauk Glauk Konjufca është zëvendëskryeministri i parë dhe ministri i punëve të jashtme dhe diasporës për negociatat teknike. Pra, një farë mënyre ata këtë caktojnë nga Beogradi për dialogun e mëtutjeshëm, homologu i tyre nuk është më Besnik Bislimi, po është Agron Bajrami. Leonita Bajrami, Top Channel. Kryeministri përmendët 15 nënshkrimet e Lidhjes Demokratike të Kosovës që vetë Vetëvendosja ja ka kërku vetë në kohën e 25 prillit që e thatë edhe ju. 15 nënshkrimet Abdixhiku ka thënë që i bën, vetëm kërkon nga ju t'i keni 66 deputet në sallë që votojnë për kandidatin e tyre, që mund të jetë Vjosa Osmani. Për këtë, a i keni ju 66 vota të sigurta nëse LDK-ja e bjen të shkrume Vjosa Osmanin si kandidate për presidente, sonte, nëse ndodhë sonte, edhe e dyta, qysh po priteni me vazhdu seancën për zgjedhjen e presidentit, kur jemi tu i pa që janë 64 deputet maksimumi në sallë, që edhe votimi i natës së mbrëmshme konsiderohet që është antikushtetues për faktin që e ka përmbyll procesin në kuptimin që duhen 80 vota për të qenë më falni në kuti të votimit për me pas kuorum edhe me vlejt raundi për votimin e presidentit. Pra, kryetari i LDK-s nuk tregon për kë i ka 15 nënshkrime, po thotë a mi garanton ti mu 66 vota në kuti që janë të fshehur aty. Se votimi është i fshehtë. Pra, 15 nënshkrime, pa emër të përveçëm sipër, me datën e pardjeshit, ja u tregon juve, jo mua, dhe thot, a mi garanton ti mu 66 vota në kuti. Kjo është totalisht e palogjikshme. Më falni, kjo nuk është serioze. Unë jam kryeministër serioz. Kush dëshiron të bashkëpunoj me Lëvizjen Vetëvendosje, duhet të na e sjell listën me 15 nënshkrime dhe me emrin e kandidatës apo kandidatit të LDK-s për president. Dhe më pastaj, atyre 15 nënshkrimeve, ne ja shtojmë edhe 15 tjera, pasi që të flasun me profesoreshën Hatixhe Hoxha, se po t'ishte edhe PDK-ja, do të mund t'i vinin nga PDK-ja. Prandaj ne patëm thënë tre kandidatë. Në këtë rast ne duhet t'ia marrim një kandidatit ekzistues dhe t'ia japim kandidatit të LDK-së që s'po e tregojnë emrin ende zyrtarisht, as tek ju, as tek unë, por vetëm se po e përfolin pa ia dhënë vulën e vendimit të kryesisë së LDK-së. Le të mban kryesia e LDK-së mbledhje, le të tregon për çka janë këto 15 nënshkrime, le t'ia qet datën e sotit, jo të pardjeshit. Nuk, nuk është mirë data e pardjeshit. Besoj pajtoni me mua. Data duhet të jetë e sotit. Le t'ia qet lart për kë janë ato 15 nënshkrime, ne mandej ja bashkangjesim edhe tjerat, edhe vim në seancën e kuvendit ku e kemi në orën 19. Unë nuk përcaktoj se kush do të jetë kandidati i LDK-së. Ju lutem mos ma kërkoni edhe këtë gjë. Faleminderit shumë. LDK-ja duhet të caktoj kandidatin, ju lutem jo unë. Më vjen keq që nuk u kthye kolegu juaj, po besoj që shihemi herë të tjera. Faleminderit shumë.